Qarku i Lezhës ka kaluar një dimër mjaft të vështirë për sa i përket situatave emergjente, nga rreshtjet e dëborës, nga rreshtjet e shiut, rreshtjet e gurve, si edhe rreshtjet e tokës në mënyrë masive në fshatin Blinisht të Mirëditës. Drejtori i emergjencave civile pranë prefekturës së Lezhës, Ndrek Mhillaj, ka bërë me dije se janë identifikuar të gjitha zonat problematike. Kemi parë që kemi kaluar shumë situata emergjente. Disa nga ato kanë qenë si nga rreshtjet e shirave, nga ato të dëborës, nga rreshtjet e gurve, nga rreshtjet e tokës në mënyrë masive. Përsa i përket rreshtjes së gurve, janë identifikuar zonat dhe vendet e rreshtjes dhe sidomos është bërë vlerësimi i atyre që janë më problematike si për sigurimin e jetës së njerëzve apo turistike, ashtu edhe për problemet e bllokimit të rrugëve nacionale. Mhillaj ka theksuar se shpejti forcat e ushtrisë do të bëjnë ndërhyrje në rrugën e Kalas, aty ku ka patur rreshtje, do të ndërhyhet në Torovic, në Tresh, si dhe në rrugën e Kombit, për të ulur kështu rrezikun që paraqitet në këto vende. Ne bashkë me forcat e ushtrisë, me porositë e prefektit dhe me të gjitha shkresorët të bashkive dhe të tonat, është janë marrë masa dhe është bërë rigonicioni i vendit dhe së shpejti forcat speciale të ushtrisë do të bëjnë ndërhyrjen si në rrugën e Kalas, ashtu edhe në Tresh. Dy pikat më problematike që janë për momentin. Njëkohësisht nuk duhet harrojmë edhe në rrugën e Kombit, por sa kalon në zonën e Mbilotit. Edhe zona e Torovicës ka të njëjtin ndërhyrje, pas këtyre që janë më problematiket, por aty ka edhe një marrëveshje mes bashkisë dhe forcave të ushtrisë, të cilat të dyja do të punojnë paralelisht. Njëra për të bërë përgatitjet dhe tjetra për të bërë eliminimin e këtyre shkëmbinjve. Rruga Kalas e qytetit e Lezhës ka përsuar shembje prej gati 2 muajsh, ku përveç shkresave nuk është marrë asnjë mas tjetër.